Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Për një fytyrë parudha, sikur të ishit 20 vjeç, përdorni këtë përbërje çdo natë para gjumit. Sa herë që qeshni, shprehni një emocion apo qëndroni shumë në diell, një vizim i ri shtohet në fytyrën tuaj. Ky proces është natyral që shfaqet me kalimin e moshës, aq edhe i sforcuar nga faktorë të jashtëm, por i menaxhueshëm. Nëse doni të ngadalësoni rrudhat e tepërta në fytyrë, mjafton të hidhni syt nga vitaminat natyrale. Në këtë artikull, keni 4 mënyra të thjeshta se si të largoni lehtë rrudhat e moshës me produkte shtëpie. Trajtimi me kos dhe karot. Ky trajtim është i pasur me vitamin C që lufton plakjen, beta-karoten dhe acid laktik. Bashkimi i të gjithë këtyre mineraleve dhe vitaminave bashk i jep fytyrës mundësinë të rigjenerohet. Përbërësit: një karot, 5 lugë gjelle kos, 1 lugë gjelle lëng limoni. Përgatitja: si fillim qironi karotën dhe priteni në radhë të vegjël. Hidhini ato në mikser bashkë me përbërësit e tjerë dhe përzieni. Bëheni këto derisa të formohet një pastë kremoze dhe pa kokriza të mëdha. Më pas vendoseni në fytyrë në darkë në zonat problematike për ju dhe lëreni të vepojë për 30 minuta. Në fund shpëlajni fytyrën me ujë të vakët dhe lyeni me krem hidratues. Këtë trajtim këshillohet ta kryeni çdo natë para gjumit, ndërkohë që pastën me kos mund ta ruani në frigorifer për deri në 2 ditë. Trajtimi me kastravec dhe aloe vera. Vetitë rigjeneruese dhe freskuese të përbërësve të këtij trajtimi janë idealet për të larguar lodhjen dhe rrudhat nga fytyra juaj. Antioksidantët, uji dhe fibrat natyrale që përmbajnë janë idealet për lëkurë të freskët. Përbërësit: gjysmë kastraveci, 5 lugë gjelle gjel aloe vera, 2 lugë gjelle vaj kokose. Përgatitja: në një mikser, hidhini kastravecin e qëruar dhe të prerë, gjelin aloe verës dhe vajin e kokosit. Përzini me shpejtësi të gjithë përbërësit derisa të formohet maska e një trajtshme, e më pas vendosini mbi fytyrë. Lëreni të thahet për 40 minuta e më pas shpëlajeni me ujë. Këtë trajtim këshillohet ta ndiqni 3 herë në javë. Trajtimi me majdanoz, mjalt dhe limon. Majdanozi është një nga produktet që do t'ju ndihmojë më shumë për fytyrën. Është i pasur me vlera të cilat rregullojnë pH-in e fytyrës dhe promovon prodhimin e kolagjenit. Përbërësit: 3 deg majdanoz, 5 lugë gjelle mjalt, 2 lugë gjelle lëng limoni. Përgatitja: shtypini në një enë majdanozin dhe bashkojeni me mjaltin dhe limonin. Vendosini kremin e formuar mbi fytyrë dhe lëreni të veprojë për 20 minuta. Më pas shpërlajeni fytyrën me ujë të bollshëm. Ky trajtim rekomandohet të përdoret vetëm para se të shkoni për të fjetur. Trajtimi me mjalt dhe të bardhë veze. Ky trajtim me vetëm 2 përbërës do të ndihmoj të pastroni dhe tonifikoni fytyrën tuaj. Përbërësit: 5 lugë gjelle mjalt dhe 1 e bardhë veze. Përgatitja: përzini mjaltin me të bardhën e vezës e më pas vendoseni mbi fytyrë. Lëreni për 30 minuta dhe shpëlajeni fytyrën me ujë të ftohtë. Këtë trajtim rekomandohet ta bëni të paktën 3 herë në javë. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.